لله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله يفعل الدرائي صلوات في قبيل عليه السلام والسلام للقيم يكلمني سنة ده إن شاء الله إلس الله جل شانه لتفل بنك تراس ده مسقامان درو يدون الشيطان مسجاد دورة تراس مستكركو مشكوك شي مسجاد دورة تفايتكو سندوكم سراس تكبر إلس الله جل جلاله جل شانه. Po kjo është timun e harit, timun e mirë, të cilën e kemi trashëgu dhe ne si hoxhëllarve, hoxhëllarve tjerë. Dhe ne këtu i kemi dy familje. Njana familje është e komunës të Biliqit, e fshatit Bakshi. Dhe familja tjetër e cila e ka dëmtu këtë familje me Biliqit, është prej Hajvalit. Dhe i kemi dy imamat, dy hoxhëllar, dy familje, të cilën kanë ngonë natën dhe ditën që disa vjetë. Që me arta të shpirta me i bashkun, të dy familje me i afru. Qësa shtrehet dora të bajtimit me fosë gjokun e vlatit që nuk ka pur matron, kure kanë pysë e Bubekrin, qka thumet me kloha të tashërenin, po qka thumet me kloha të asomkrohun, po qka thumet me dheke vlatit ka dhe ahin, kum me ah, mu shkripët po të shkërbit ka. Qësë hap që i kanë qitë, qdo të dit që i kanë shku, qdo mund që i kanë bëzë zotë, iman, gjenet, ja parkur të arabit. E une i lusë, më të bashkimi që të nëzë kërë familjarën dhe familjen nga Bakshia. Dhe më të gjelëm që dani këtu t'ja shtrajnë dorën një anë i tjetërën, si kur vlahën dhe vlahën, dhe si kur s'ka ndodhë kur më herën burqë, jetë vlasni, do të bashkdojmë se qështë kemi qenë vlasën, dhe kur e lusë Allah të përserit e këtu gjatat të këti. Dhe lusë Allah e në para se të përfundoj dhe të qesë të më marë në grëmë, o Zotë ju, o Allah ju, i kinal dhe në nëndat bukur, ku ka familje këtë dorë të troje që marë pashtojnë? Ja më përja ta që në ndjekin, dhe jenë hasu një anën e tjetërë, s'fut një anë zesra të tyve që t'ja zrasin dorën një anën tjetërë, se Zotë i ka kanë majtirë ma mi për juve falë, ma mi për juve është të zrasë dorën, se kjo është pa e letë dhe është pa e mirë përgjësi. E lusë edhe njerë, hoqë më dha bashkime dhe më dha gjenim, dani këtu dhe t'i marim grëk dy familje tonë shqiptare që i kemi këtu në gjami. Por në një gjemë. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi l-hamdu. Që shpo ndihën e tash që ja u falin? Si më kom 15 vjeq. Shumë. Masë që jelë, kur një rësim i kollë. Apo ndihën e ma i lirë? Ma i lirë, qërë. Jemi konë sigona, ma kom i dektë. Që në kom dektë? E qërë mesajë i keni, qërë porosi i keni për ata që janë në gjakë hala? E shodha, si zatetë konja, si baba ki, që shi ka bërë të në ëvladve të hëna. Po e mirë për ndihëm, për hirtë të Allahit, ati ko shumë falë, e kena bëhta, edhe ju e falemnerë që kene ardhë, e kene gjitë, po lukovë të halalë. A me ndoni se gjdo kush që është në hasmëri duhet të falë gjakon? Ja, mirë, akon kjo përgjithë në isholla së duhet kur, isholla është e para, edhe e mëro ma që ke jetë. Sot vërtet jemi të lumtur që arritëm të kurorëzojmë këtë falë të gjakut dhe ishte një punë vërtet e vështirë, pasi që nga të resat gjithmonë janë të randa dhe apelojmë të këpoplë shqiptarë që t'je në rastet e fundit, këto që mirë me pajtimin e tyre dhe të të përfundoj gjithë shka me ditën e sodit, e lusëm Allah në Gjeleshanu që dy familjet t'i shpërblej me gjenet dhe t'ja kompenzaj dhimbjet dhe humbjet që i kam pasë. Po, si që një eftut edhe ju, rasti ka qenë shumë specifik, kur një djalë shumë i ri në shkollë, humb jetën, tashtë edhe për me negociu këtë rast ka qenë shumë rënë për neve, andaj sot po jepim ato uratat shumë të mdoja, edhe ato siharicet, edhe ato lajmet, edhe të mira që vinë, pasi që edhe jem fetarë, edhe pris fetarë që vinë prej Zotit, për shpërblimet të mdoja, për këtë humanizm të madhë që e boni kjo familje,
Andaj na çdo respekt për ta, nuk po i përmendim ato hjekat ato se na e kemi edhe borç, edhe si në aspektin fetar, edhe në aspektin kombëtar, edhe në aspektin njerëzor, që t'ju dalim ndihmë njerëzve kur kanë nevojë ata. Andaj kjo është një pikë ujndeti që na e kena bë. Mirë po, qysh e tha dhe kolegu jem që nuk na ka ndonë në asnjë hap, që shpresojmë që të jetë rasti i fundit edhe mos ndodhë më kur kundërohet shqiptare, po e shihni edhe emigrimin e popullit tonë dhe këto telashet edhe ekonomike edhe krejt, edhe kjo me kanë, andaj besojmë që ose kemi shpresë të Zotit që me kanë rasti i fundit. Inshallah Zoti i ndihmon gjithë edhe këtë familje që e ka shtri dorën e pajtimit që ka bërë gjestin më madhor që mundet me ekzistu.